Enrique Nieto Pena, kandidati i Partisë Revolucionare Institucionale, është presidenti i ri i Meksikës. Ai siguroi rreth 38% të votave duke shënuar rikthimin në pushtet të partisë së tij pas 12 vjetësh. Votuesit meksikan shprehën vullnetin për të zgjedhur edhe Kongresin e ri dhe disa guvernator shtetesh. Mira polici që në krye të detyrës gjatë procesit zgjedhor, për shkak të frikës nga bandat e drogës. Pas mbylljes së qendrave të votimit, Partia Revolucionare Institucionale shpalli fitoren dhe kandidati i saj 45-vjeçari Pena deklaroi: Meksika fitoi. Ky është fillimi i punës që kemi përpara. Ai falënderoi zgjedhësit për shansin e dhënë dhe premtoi një mënyrë të re qeverisie. Fushata elektorale u dominua nga çështjet ekonomike dhe lufta kundër drogës. Nuk do të ketë pakt ose armë pushime me krimin organizuar, tha Nieto. Ish guvernatori i Mexico City Andrés Manuel López Obrador fitoi 31% të votave, ndërsa Josefina Vázquez Mota e partisë qeverisë aktuale, Partisë Kombëtare për Veprim, mori 25%. Presidenti në largim Felipe Calderon ka humbur mbështetjen e popullit më së shumti për shkak të dhunës në luftën ndaj drogës që la të vrarë mbi 50.000 njerëz nga viti 2006. Rreth 47% nga 110 milion banorët e Meksikës jetojnë në varfëri.